Qindra vende në trenat e Eurostar Midis, disë Londrës dhe Parisit janë duke u boshatisur për shkak të Brexit dhe mungesës së stafit. Shefja ekzekutive e kompanisë tha se kontrolet kufitare pas Brexit po kryojnë blokime në stacione. Kompania është detyruar të kufizoj shqitjet e biletave Midis dy krye qyteteve për të shmangur radhët e gjata dhe vonesat. Kontrolet kufitare pas Brexit nënkuptojnë se të gjithë pasajgjerët duhet i kënd të vullosura pasaportat e tyre edhe kur përdorin e-gates. Por mungesa e personelit kufitar për të kryer këto kontrole përbëm problem, koha që duhet për të përpunuar të dhënat e pasajgjerve që nisen nga stacioni St. Pancras i Londres është rritur me 30% për shkak të pandemis COVID-19 dhe Brexit. Nëse linjat e para nuk nise në kohë, mund të shkaktoj vonesa të pa gjatë gjithë pjesës tjetër të ditës. Nëse vonohet treni e para, atëherë vonon të dytin dhe situata që kryohet është një përvoj shumë e keqe për klientin. Treni i parë i ditës mes Londrës dhe Parisit ka kapacitetin për të transportuar 900 pasagjer. Eurostar duhet të kufizoj shitet e biletave në 550 që do të thotë se 350 vende mbeten të pashitura. Kushtet e kufizuara në stacionin qendror të Amsterdamit nënkuptojnë se problemi atje është edhe më i rënduar. Vetëm të dhënat e 200 pasagjerëve mund të përpunohen për para nisjes për në Londër. Pasagjerët këshillohen të mbërrinë 90 minuta përpara nisjes së trenit të tyre 3 tre herë më shumë kohë se sa para pandemisë, për të lënë kohë të mjaftueshme për të kaluar kontrollin e pasaportave. Deri në rregullimin e vonesave në kufi nuk ka rrugë alternative të Eurostar. Fokusi kryesor i kompanisë është rregullimi i kësaj çështjeje madhore përpara se të shqyrtohet se si çfarë do të bëjnë në të ardhmen për këtë lloj destinacionesh. Eurostar ndërkohë prezantoi markën e saj të re pas një bashkimi me operatorin francez Obelk të trenit të shpejtësisë së lartë Thalys, duke thënë se shpreson të transportojë 30 milion pasagjerë në vit deri në vitin 2030.